Emigrantët që kërkojnë pasaporta të reja apo ata që kërkojnë të ikin në Brazil në shtetet perëndimore kanë krijuar rradhë të gjata në pikat e pajisjes me pasaporta në lezhë. Të gjithë ankohen për vonesa dhe ngadalësimet në punë para zyrave të pajisjes me pasaporta biometrike. Kemi ardhur në orën 8 të mëngjesit, dje kemi bërë prezantimin për pasaportë të shpejtë. Kemi paguar 180.000 lekë për vajzën dhe kemi ne do shkojmë për një javë. Ktu flitet që për 3 ditë merret kjo pasaportë, por nuk arrim dot të hym brenda as që të japim, të marrim dhe informacione, asgjë më shumë. Unë do pres se si s'bën të hënën, do kthehem në punë dhe krijon dhe probleme nga puna, sepse unë punoj dhe kam marrë për një javë për meso nga puna dhe për vajzën që do kaloj si s'bën, se se loj do të vajzën këtu vetëm. Nga ora 5:20, kam marrë dhe dje, po ishte radha dire aty të shkallët aty poshtë. Emigrante jam, atje po më shtypin, hajde dhe këtu dhe po shtypim i vetë, mbas dy javë shkthehem. Dhe po e bëj për shpejt, 180.000 lekë i paguita. Në kena orë në dytë në asto ka 30 civil, edhe nuk di mu marrë vesh, kam marrë për Italijet, kam 2000 e vegjet. Nuk ne japin asë i lojt drejt, e shkën dhe dhe shko për të ka dalemi, në kena apliku që shme dhe të në tërmat, a këtë. Dhe si mi abo, kena lanë, punë e kena lanë tëna, unë fund mujë do këthejem. Me që do këthejem, kur fëmija s'kanë për shëport, a këtë. Ka dy ditë si presë, se kush e spërgjigje, ata jep sëtë e sëtë përgjigje, a spërgjigje si jep. Unë kam qytetin që kam aplikuar për pasaportë shpejt. Tu ka vetëm korrupsion, tu ka vetëm ndërhyrje. Tu kam kënd prezent i fresht kur polici i ka thënë personit tu bën ndërhyrje ke dikush tjetër. Pra ndërhyrja është leku. Pjesa dërmuese aplikuesve janë emigrantë që kërkojnë të pajisin me dokumente sepse pasaportat e tyre të vjetra apo skadojnë apo fëmijët e tyre kanë nevojë për dokumente udhëtimi.